21 familje që jetojnë në ish-kon viktin e shkollës veterinare duhet të paraqiten pranë rajonit numër 1 për të paraqitur dokumentacionet për lidhjen e kontratave personale me bashkinë e Shkodrës. Inspektori Andi Kadia thot për TV1 Channel se vetëm 7 familje kanë sjellë dokumentacionet e nevojshme. Jemi në pritje të dokumentacionit 10 familjeve tjera. Këtë shfrytëzojmë rastin që t'i bëjmë thirrje që edhe këto banorë që nuk janë, që janë rreth 21 familje që jetojnë në ish-kon viktin e shkollës veterinare, të paraqesin dokumentacionin për ngjyrave të rajonit, dhe ne pastaj t'ia përcjellim bashkisë për plotësimin e kontratave përkatëse. Banorët do të rrinë në konviktin e shkollës Arben Broci, e cila është me kushtre normale, siç jetojnë edhe konviktorët që janë në shkollë atje, për periudhën që do të restaurohet konviktin fjalë. Ato do të plotësojnë të gjithë dokumentacionin dhe pastaj do të lidhin kontratat përkatëse. Panorët i duren faktit, nëse pas së rikonstruksionit, bashkia do i lejoj të qëndrojnë atë godin, apo plani është vetëm për t'i dëbuar nga godina. Kadia thot se praktikisht çdo banor që lidh kontratën në pushtetin vendor, rikthehet në godinën e re, por më konkretisht është bashkia dhe këshilli bashkiak kompetent. Duke qenë një pronë bashkisë, bashkia normalisht do ta rikonstruktojnë mbrenda gjitha parametrave siç duhet me kenë një banesë normale. Pastaj këto banor, gjithë secili prej tyre, do të bëjnë një kontratë personale me bashkin Shkodër dhe ato pastaj do të akomodohen në ambientet e kësaj ndërtese të rekonstruktuar. Por në radhë parë do të lidhin gjithë secili marrveshjen me bashkin Shkodër dhe të plotësojnë dokumentacionin përkatës, pastaj mbas ligjeve në fuqi, vendimeve të qytetit bashkiake etj. Siç janë procedurat që niçen në këtë rast. Personat që nuk pranojnë vullnetarisht të dalin nga banesa do të veprohet sipas ligjeve në fuqi. Gjithë cila mandej mund përgjithësitë veta mbas ligjit. Për familjarët është përcaktuar që të qëndrojnë në konviktin e vjetër të shkollës Serbën Broci për një periudhë 5 deri në 6 mujore deri në përfundim të rikonstruksionit të godinës.